Të mbjetuar. Si është gjendja aktuale në qytetin ku ndodheni ju si ekipe Forcës Sigurisë e Kosovës? Po, gjendja është shumë e vështirë. Ne jemi këtu në qytetin e Atajit, njëri prej qytetëve më dëmtuar edhe ku mund të them lirisht komplet qyteti është komplet i shkatruar. Ka nga të ndërtesat që janë rënë komplet, janë numër shumë të madhë, po edhe ato ndërtesat që nuk janë rënë komplet, nuk janë të banueshme më. Qytetarët kanë ikë nga këtu, kush ka mujtë me siguru në vend banim dikon tjetër një streh, të tjerën janë duke qëndruar në përtenda ose dhe rrugëve, duke ndezë zjam, duke kaluar natën aty, për shkak se janë temperaturat e ulta. Dhe cilat ishin sfidat tuaja me të mbëritur atje, pra cilat ishin sfidat e kontingentit të FSK-s që tash më ndodhet atje në ditët e para dhe ato që po vazhdojnë edhe sëd? Po, së pare fluksi ultime ka qenë shumë i madhë, si nga me ato aerore ku kemi pasur vështërsi të arrim sa më shpejt, dhe më thonë kemi prit me aeroport në Istanbul edhe këtë në Adana një ku. Gjithashtu ka pas shumë probleme me kriju kontakte me autoritetet turke këtu për të na drejtu, se ku ka nevoj ma shumë për ekipet tona. Po, në një kohë shumë shkurt mendimin edhe institucionin të FSK-s, mendimin edhe atasheut i cili është në Turqi, kemi arritur që ta kalojmë edhe këtë sfidë, kemi krijuar kontakte dhe kemi filluar operacionin qysh në ditën e parë, kur kemi arritur këtu, ku pasaj kemi arritur të shpëtojmë për fatë mirë edhe jetat njerëz. A ka shpres për endë jetë të njerëzve që gjendën brenda rrethojave dhe sa realisht po arrini që të keni edhe bashkëpunim me forcat të tjera, qofshin të Turqisë apo shteteve të tjera, për ta kryer sa më mirë punën tuaj? Po, ne kemi bashkëpunim me autoritetet turke të kërkim shpëtimit, gjithashtu edhe me shtetet tjera të cilat kanë marrë për me ndihmën operacion të kërkim shpëtimit. Shpresat për me gjithë, për me arrit me shpëtu një zgjalli janë shumë të vogla për arsye se ka kaluë shumë kohë që nga tërmeti dhe shpresat janë gjithmonë më të vogla. Vetëm do një mrekulli mund tjetë nëse mund gjejmë ende ndëkën. Mund tjetë janë nëse dikush ka mbetër me një hapsinë më të madhe, ka mujtë me lëviz, ka mujtë me siguri ushqim ose ujë. Mendoj që vetëm ato raste mund t'jene ende raste ku mund dhirën personat të gjallë. Zotri Syla, ne në internet po shohim rrëfime histori të ndryshme të personave që po shpëtohen, por ju jeni atje, ju jeni në teren, a tregoni pak se si është gjendja në teren dhe so është e vështirë për ju që të mereni direkt me këta persona, me ato dëme që ka ndodhur atje? Po, kemi e në rastet ku përme arritë të shpëtojnë personat e gjallë. Rëzikë shmëria është e lartë për arsye se ka ndërtesa shumë katë se cilat i nërënuë dhe duhet me intervenu duke krijuar kanale ndoshtë anë në katën e parë dhe ke gjitha peshë mbi vete. Po, jemi të bo operacione duke përdoru procedurat e kërkim shpëtimit cilat e kontingenti i FSK-s që këtu i din mas mire dhe po arrimi kriju kanale ku edhe kemi arrit në për ato kanale me ndjerë personat gjallë, po siguria, si të themë, rrezikshmëria është shumë e lartë. Si është gjendja e ushtarëve tona atje? Do të thonë keni ditë të tëra, ka një javë që e keni mritur më tashmë në Turqi, është moti shumë i ftoft, lëkundjet e tokës ka pasur vazhdimisht. Cila është gjendja e ushtarëve tonë? Gjendja ushtarë është mirë, është si të mbëllete për me punu, për me arritë në shpëtuajan dhe jetat njerëz është shumë i lartë. Kjo më ka impresionu shumë për mirë, për arsye se asë njerë nuk ka pas asë një ankesë. Gjithë mund ka një vullnet për me dalë me punu edhe me arritë në shpëtuajan dhe një jetë tjetër të njerëzë që janë në rënoja. Zotri Syla, ju e përmendit që keni pas rast edhe të shpëtoni qytetarë turk. Na tregoni si undjet ju në atë moment, pra haruat në një moment që jeni ushtari Kosovës dhe çdo gjë tjetër në fund të fundit të gjithë jemi njerë. Si undjet ju në atë moment? Po, në fillim, kur kemi arrit të marim sinjale zërin nga rënojat, ka qeni kanal dikon dhe 7 metra që kemi kriju për me shku dheri të personat që kanë qenë ato. Ka qenë shumë me vështirë, edhe pse jemi aftu dhe kemi dëgju zërë, ka qenë shumë me vështirë me largu dhe ato pengesat e fundit për me arritin dhirë personat nga atë.
por pas një pune shumë të madhe, e cila dikon ka gjatë rreth 10 orë, kemi arrit të nxjerrim një vajzë e cila ka qenë me nanën e saj, për fatmir dyat kanë qenë në jetë. Në momentin që kemi arrit me nxjerr vajzën nga rënojat dhe ka dalë ku ka po pak dritë dhe ka fillu mi po pjestarë që kanë marë në dorë në ftyrë dhe të qesh, mund të them se ndoshta të gjithushtarët që të jenë kanë ato në intervenë kanë fillu edhe me qajtë nga gëzimit. Sa është numri i qytetarëve që keni arritur të shpëtoni ju dhe sa jemi të gatshme ne si shtetë të përbalemi ju si Forca e Sigurisë e Kosovës, ne edhim që Forca e Sigurisë e Kosovës ha enda si ka bërë 5 vjetë si ushtri, pavarësisht që ka vite të tëra që ushtrot, sa kemi kapacitet për ta e përmbushur në rast të fatkecive ose për t'i përbaluar fatkecit e tila në branda Kosovës? Në aspektin e kërkim shpëtimit Forca e Sigurisë Kosovës e ka dëshmu vetën edhe në tjera operacione si këtu, jo vetëm në këto këtu. Dhe kemi intervenuar në 2019 edhe në Shqipëri. Pas ta edhe këtu në Turqien të kalzu një sukses shumë të madhë. Njësit e gardës kombëtare të Forca e Sigurisë Kosovës vazhdojnë gjithmonë duke mbajtur trajnime se në vend ashtu edhe jashtë vendit. Sa edhe ne kemi edhe shkollën për trajnimet kërkim shpëtimet dhe aty ma në trajnime regullisht. Mendoj se në aspekt në kërkim shpëtimet, në pjestar dhe pajisje, jemi të gatshëm dhe jemi gjithmonë funksional me gjithës pjestar dhe kapacitetet të una. Faleminderit shumë që gjetët kohë të jeni pjesë e Kiksit sonte, neve vërtet po na bëni krenarë, si që vazhdojni, bëjeni punën e juaj ashtu si që ju dini më së mire. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit për fjalët e mira, si nga jo të dashtë edhe nga tjerët. Natën e mirë, kalofshi mirë. Natën e mirë. Ishte pra ky Egzon Syla nga ajo pjesë e Turqisë, cila ka psuar një tërmet të tmerrshëm dhe jetët e humbura, në fakt numri jetëve të humbura po vazhdon të rritët dhe kjo na sjell, na jep ndjenjë të keqe për çdo gjë. Forca e Sigurisë e Kosovës, si që përmendi edhe kapiteni, ka dëshmu dhe të në për të gjitha trajnimet të cilat i ka pasur brenda për brenda Kosovës.